Bashkia Pogradec rezulton ndër bashkitë e cila në periudhat e mëparshme të qeverisjes ka krijuar një borxh shumë të madh ndaj të tretëve, duke mos lyer shërbime të caktuara apo investime të kryera. Kjo është bërë ditur nga kryebashkiaku Ilir Gjakolli në mbledhjen e Këshillit Bashkiak Pogradec të mbajtur këtë të hënë. Këto borxhe janë trashëguar edhe sot në nënvizoi kryebashkiaku, duke shtuar se pavarësisht përpjekjeve për të shlyer një pjesë të borxhit, sërish bashkia rezulton ndër bashkitë me vështirësi financiare. Kjo bashki me ato mundësi që ka nuk është se e bën dot, sepse ne jemi votuar që të shërbejmë qytetarët dhe jo të lajmë borxhin. Po mundohemi nëpërmjet qeverisë, po edhe organizatave të tjera ekonomike, që të dhe besoj që gjerë në fund vitit do marrë një zgjidhje dhe ndarja e borxhit. Po që të besoj që gjerë në fund vitit, qeveria besoj që do na japë një zgjidhje për problemin e borxhit. Sipas kryebashkiakut Gjakolli, zgjidhje për këtë është ndërhyrja e qeverisë përmes një grant shlyerje ose hapja rrugë një kredie që do të zeronte borxhet, kamat vonesat apo këstet mujore të kredive, pasi me mundësitë e saj bashkia nuk e zeron dot këtë borxh.